Analisti Mentor Nazarko mendon se arsye e insistimit të kryeministrit të Kosovës Albin Kurti për hapjen e urës në Lumin Ibër për trafik është për interes elektoral dhe theksoi se kjo çështje e çon në konflikt mes tij dhe presidentes Joso Osmani, por dhe me Bashkimin Evropian. Kemi një konflikt me një pozicion shumë të qartë mes institucioneve të Kosovës, kryeministrit, presidencës, partive politike, por edhe BE-s e përfarsuar nga zëdhënës Petër Stano dhe emisarit Miroslav Lajçak. BE-ja thot se hapja urës duhet të bëhet, por më parë duhet të diskutohet në Bruksel, ndërsa Kosova thot se nuk duhet të jetë pjesë e diskutimit në kuadër të dialogut, theksoi Nazarko. Të SBA-t i kanë bërë të qarta arsyet e sigurisë pse Kosova nuk duhet të hapat e urë. SBA-ja i sqaroi arsyet e sigurisë dhe këto janë çështje që duhet të bëhen temë diskutimi në Kosovë. Serbia nuk reagon në mënyrë kritike. Kjo është një nga ato kurthe që Beogradi zyrtar po përpiqet t'i vendos Kosovës dhe nuk është çudi që hapja urës mund të krijojë rrethana për incidente dhe konflikte mes dy komuniteteve, deklaroi analisti i njohur. Kujtojmë se presidenti i Kosovës Joso Osmani tha se thirrjet e SBA-ve por të koordinuar veprimet nuk janë kundër Kosovës, po ashtu ajo u shpre se dialogu me Serbinë për urën e Ibrit është në kundërshtim me kushtetutën dhe sovranitetin e Kosovës. Sipas Nazarkos, çësia që duhet të ndiejë Kosova është ajo e deklaruar nga presidenti Joso Osmani, e cila vazhdon të mbajë komunikim të vazhdueshëm me aleatin kryesor të pavarësisë së Kosovës, SBA-n.